Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bo prej dinit islam, i cili i vetëm është i pranum të Allahu Dhul Gjelal. Salavatet dhe selamet qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, bi familin e tina, bi shokët e tina dhe mbi të gjitha ata të cilët kanë dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është i dërgumi i fundit i tina. Sot o vlezën, dojna me folë për një segment të historisë për pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe për me të regu se sa ka qenën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i sinqert, edhe sa i ka vlerësue njerëzit, edhe sa i ka rujten emanetet. Fjala emanet, të gjithë na e dina se çka do të thonë, por në kohën e fundit ja kena hupën atë vleftin edhe atë kimetin. Thojnë kur ka orë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në Mekë me ushtrinë e vete, edhe masi që njerëzit kanë hina për shtëpit e veta, edhe ata të cilët janë strehu në qabe janë strehue, edhe ata të cilët kanë shku të shpia e Ebu Sufjanit kanë gjetë strehim, masi janë shkry ketë kjo punë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka shku në qabe për me bon tavaf. Në atë kohë qabja i pas ka pasën për 1300 puta apo idhuj. Na për disa rivajete thojnë 360. Edhe e pastron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qabën prej putave apo prej idhujve apo prej statujave. Edhe masi që i kryjnë ketë këto, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku është Uthman ibn Talha? Që kjo Uthman ibn Talha halo para se marë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qabe, e ka pasën qelsin e qabës. Se ato të cilët janë konë qabe e kanë pa dhe të qabën, pa ato të cilët një kanë konë kanë mundësi ditë për ditë me pana për satalita, dhe të qabja e ka një derë, edhe ajo dera e qabës e ka qelsin e vetë. Të cilin qels, se cili eman me përgjithsi, me emanet. Ha? E në kohën e pejgamberit al-Islam, që ki Othman ibn Talha e paska pasën qelsin, e shkojnë e thirin, thojnë bërma qelsin, po du me qelë qabën. Të dashtë mi adhon qelsin ki pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në atë me gjlis kokakonën edhe Abasi, migja i pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ndërsa babgjyshi i pejgamberit edhe migjallart e tina edhe masani sulalja i pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e kanë përgjithsin e ujit zemzemit. E kanë përgjithsin e ujit zemzemit, njerëzve mi u dhonën uj, edhe haxhilerëve mi u dhonën uj. E duke pas parasysh se një pivet që taj pra peçliron dhe thot qabën, në prezencë këti natalës i thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, o Muhammed, bir ma muë qelsin e qabës, unë e ma ta marrë këtë përgjithsi. E kur i thot birma mu e qelsin, ki Talha e ngrejt dorën të mas, nuk pëdon më qelsin as pejgamberit mi adhon. Pse se emanet e ka morë me përgjithsi. E njeri kur e merë një sel me përgjithsi, a është i gatshëm edhe jetin me dhon, ama emanetin me rujt. E masanej pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i thot, o Talha, birma qelsin. Jep, do thot qelsin, e merë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem qelsin, edhe e qel derën e qabës. Kur e qel derën e qabës, mrejna në qabe mushrik në atë kohë e kanë vënue statujën apo putin apo ydhin e Ibrahimit alayhi salam. Sukur sot çka kemi që si statuja edhe ydh na për qytetin tonë na për dunjë ka mos, kjo nuk ka episodit, kjo do thot pin kohën e Nuhit alayhi salam e kanë vizatu Ibrahimin sukur njeri apo këtë e kanë shtin ku mrejna në qabe. E me tanja kanë vizatu çka Arab që i thënë katë dah. E umunova sot me këshirëna për librat e tefsirit edhe më konsultua dhe më hoxëllart. Ajo për vike, si kur dhe me ke mu paskon Ibrahimi a.s. faltor. Se në atë kohë kër kanë dasht me qitë fal, i kanë pasë shigjetat e i kanë gjujtë shigjetat. Nëse shigjeta ka shku ka ona e gjatë,
dhe me qitina i takon, por nëse ka shku ka ona e shmajt, i takon qitina filonit. E ka nxjerr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam statuin e Ibrahimit, e i ka nxjerr edhe ato shigjetat, edhe ka thonë Allahu i mallkoft mushrik. Nuk ka kon Ibrahimi alaihi salam fallçor. Nuk ka kon Ibrahimi alaihi salam fallçor, fals ka qit. Asni pejgamber i Allahit fall nuk ka qit. Edhe atëherë thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mi pru ujë, për me pastru mrejna qabën, me bote mis kret, edhe del për jashta, duke e ledzu një ajet Kur'anit, i cili ka zbrit në qëtë moment. Për thot Omer radiallohu anhu, asni her qëtë ajet për para si këshangu. Dhe thot asni her qëtë ajet për para si këshangu, dhe thot pengon qëtë moment, kër për del për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, pi qabës. Qëka për thot, Inna Allahu ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu juve po ju urdhnon. Allahu juve po ju urdhnon që emanetet, ha? Me avkthi kujna pronarëve të vet. Emanetet me avkthie pronarëve të vet. Wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil-'adl. Nëse gjykoni në mesin e njerëzve me gjyku me drejtësi. Inna Allahi ja idhu kum bih, qështu Allahu juve për ju këshillon, inna Allahi kane se mi ambesira, se Allahu dhul gjelal është ai i cili ndëgjon, edhe Allahu dhul gjelal është ai i cili shef. Kër e ledoj këtë ajet për Ameri sallallahu aleyhi vesellem, duke dalë për qabës, apet thiri tha, o, Uthman ibn Talha, hajde të kënejna, erdha apet ki, Uthman ibn Talha, që tha qelsin, pse, se ti e ke pas e manet, për gjithësi, apet ty për të akthej. Apo mujni me kuptu se, qëfar gjest një ashtë që kjo avdhezën. Qecin e qabës me majt, ashtë për gjithësi, a krenaria ma e madhe. E majt qecin e shpijës a Allahu dhul gjelal. Me gjithë se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e qliroj qabën, ha, atina i takon me majt qecin. Ose atina i takon me adhon kujnat ka qefë. Ama pejgamberi nuk e boni këta. Po ja kthej apet qecin kujna çatina që e ka pas. Këta e ban veç pejgamberi. Kur kush çetër kush nuk e ban. Pse? Se na po i shohim sot se çish po hecin punë. Me kon se bëhet pak di direktor i vogël, mini herë i rrotullon ato njerëzit për radhë veti. Po më bu mu bon pak më i madh. Dani shefi dani çfarë venit? Këtë venin e pastron. Po më bu mu bon dani kryetar. I da një qëfar komunës, këtë ekipën e vjetë e vjetë. Mu bon, halë pak ma i madhë, da një ministë, da një sen, më shfolmi, po helbet, mu bon, kryetari shtetit, atë të qërë, këtë ishtin në burgë. Sukë shka për shofëmi, dhe thëtë, këto filmat të cilat ditë për ditë, po i ndigjojnë edhe për shofëmi se qka për ndodhë mesin tonë. Për shka? Se s'ka e manet. Për të cilën e manet, ka folet në kam su për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. E që kjo fjallë e manet, në Kur'an na për disa vene po përmenet. Po thot me konë se jeni nul edhe usmunët. E njëri kusmunët më nuk ashtë i zoti vetë vetit. Nuk kamo i zoti vetë vetit. E me konë se dikush për juve ashtë nul, nuk kamo i zoti vetë vetit. Qatë pasunin shka e ka me veti, a pasoshin, a parët, a senet, a ku e diqka. Me adhon dikujna, po qatina qka t'je epë, a i me morë me përgjithësi, me emanet, me morë me përgjithësi, me emanet. Allahu dhul gjelal këtë punë për përmenë surët Bekare në jetin e 4 para fundit. En të edhë dhul emanati ila ehliha, mi adhon dhe thot emanetet kujna, që atinëve dhe thot shka janë ehl, shka meritojnë për qëtë punë. Ferihanum makbuda, edhe më konë dhe thot një kapje e sigurt. Qka? Kjo është dhe thotë nëse ti qilon udhës. E mos folmi për ajetet të cilat folin që kur dikush të ebë tije një emanet, një borgjë, për me të liru pi halë dhe pi derteve, edhe ti masanena mu atë e harran krejt, nuk donë me një, e dikush të ka bo mirë, të ka qitë prej situatës dëvështirë, e masen kur duhet me ardhë puna që ti me kryja ta, ma e mshel me telefon, e ndronë me adresë, nuk donë mu zatetë, i bje në qarë, Zotin arujt. Dërsa për nga mele sallallahu aleyhi vësallem për thot njerëzit kur dalin për para Allahu dhul gjelal edhe shëhid mu kon
shahid i cili e ka dhon jetën për Allah. Çdo gjë Allahu dhul xhelali ja fal përveç emanetit. Dhe thot çdo gjë Allahu dhul xhelali ja fal përveç emanetit. Me kanë se ka mundësi me kthia të emanet mirë, por nëse nuk ka mundësi me kthie, ka mu gjekë zjarë në gjehenemit, Allahu dhul xhelali na rujt. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se me bën hijret anë shpijin e ti nja kishte shumë emanetet mushrikve, jo vesh të muslimane, po dhe të mushrikve, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akon besnik, e njerëzit i kanë leon gjonat të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mirujt, jav kthej emanetet, e që ato shka nuk mujti me kthi, e la Aliën radiallahu anhu që aj me a kthi emanetet njerëzive, që nesër mës me mujt dikush pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me a bo me gisht, ose mi thonë, vallaj na hangër emanetin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kje emanet o vlezën, i cili nuk ashtë vetëm se të parët, i cili nuk ashtë vetëm se të postet, po kje emanet përfshihit na për çdo gjon, për të cina Allahu dhul xhelal e ka obligu mas për herë babën ton Ademin alaihi salam. Po përmenet në për librat e tefsirit, kur Allahu dhul xhelal e ka kriju e tokën edhe qijet, e i ka kriju kodrat, edhe përthot inna eradna lë emanate ale semawati vë lë ardi vë lë gjibal fe e bejnë e njahmil neha, edhe e refuzun me majt këtë emanet. Kush? Qijet. Ju tha Allahu dhul xhelal 7 katë qijelve, apo doli me pranu emanetin? E i tha qijeli, o zot, qka është emaneti? Tha Allahu dhul xhelal, emaneti ashta farzët e mia edhe në nështrimin da i meje. E i than qijet, o zot, na më të nështru ty, po të nështromi, po me majt këtë përgjëtsi së në majna. Allahu dhul xhelal këtë përgjëtsi ja dha tokës, edhe toka e refuzoj, sikur shka e refuzun qijet. E këtë përgjëtsi Allahu dhul xhelal ja tha kodrave, të cilat janë më të forta, edhe ato e refuzun. E masanej i tha Ademit alaihis salam, apo don me morë përsi për emanetin? E i tha Ademi alaihis salam, Allahu dhul xhelal, çka është ajo? Tha me i rujt farzët e mia. Çka kam pisajna? Tha nëse e kryjn kime pas shpërblim të madh, ama nëse nuk e kryjn kime pas dënim. Tha po e pranoj. E pranoj pra emanetin. Kush? Baba jon Ademi alaihis salam. Emaneti çka ko ka vlezën? Emaneti punis ka pra pita abdesti, të cilën e morna të shtëpit tona, apo pita qaj gusli, kur lami, kur kush nuk e di se çka ke bonti, me ka ke flet, çka ke maru, ama Allahi e din. E kur flenti me një qahin tan, lahosh e pastrohosh. E kur don me arti në gjami këtu, mer abdest, që ki abdesti të cilën na e mormi, për të cilën shumë kina mu shpërbly, emanet o vlezën. Edhe krejt një gjemat ju lidhmi na imamit në besë, në emanet. Emanet kush? Namazi, të cilin na e falmi. Se kur kush nuk nënë ti për mas me laps, a e fale ti, a se fale, a ju nënshrova Allahit, a nuk ju nënshrova. Emanet kjo. Po emanet kush? Ramazani. Kur kush nuk këshirë ti apo hanë, apo nuk pëhanë, po ti vetë vetit ja ke dhonë emanet. Emanet qka? Nderi. Nderi o vlezën, që dikush mos me majtë në barkin e vetë, e vladin e qëtër kujna, e masën e dikush me rritën në krahët vetë, të kujtohë që ashtë e vladi vetë, aja ashtë e vladi dani kujna tjetër. Emanet kjo. Po emanet qka? Puna. Dikush ta kalon në besë ti pasonijën, e ti kalon në besë ketë senet, ati dhe thot e trahton. Emanet qka? Shneti. Ti shkon të doktori, e dorzohësh doktorit, e hajtë dhe thot nuk shnosh, po ban eksperiment me ty, Allah i narujtë. Emanet kush? Mësimi. Ja kelon e vladin për me mësu me bo njeri, a i nuk i intereson heq atin. Emanet qka? Vota. Ti e ke votu për me të udhëheq, a i ti e trahton edhe të shkel edhe të mshel edhe të masakron edhe të banë qka mas. Dhe thot, se cila pun emanet? Se cila pun të cilën ti nuk i qasje, po ka qasje dikush qeter? Ama mbi këqyrë sa shkush, Allahu dhul xhelal. E kur dalin për para Allahu dhul xhelal, atëherë çka? Hin në përdorim, innehu kana dhalumen gjehula,
i bani vetë vetit pa drejtësi pse e pranoj qëtë përgjëtësi, i bani vetit pa drejtësi pse e pranoj qëtë përgjëtësi. Ashtu që përlezoj në një hadith për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, për deri sa njerëzit munohen me i rujt emanetet, Allahu Dhul Gjelal i len dorën e tinve. Ama që atëherë kur njerëzit i shkelin emanetet, ja vmer Allahu Dhul Gjelal për dorës qatë emanet në dorën e vetë. Për atë rësujë e piktivenit për ju thamë, mosu bani shumë marak, mosu bani shumë marak, se njerëzit nëse bohën zulum qanë, edhe dojnë me i shkel njerëzit, edhe dojnë me i shkel emanetet Allahu Dhul Gjelal. A emaneti ma i madhë ko ka drejtësia edhe ko ka besa. Nëse ato nuk i mojnë, Allahu i merë në dorën e vete, e kur ti merë Allahu Dhul Gjelal në dorën e vete, i banë ata perishan me zveti, sikur shka ka bon perishan shumë mretni të cilët janë konë për paraneve, që atëherë kur i kanë shkel emanetet, duke me ndu që veç ata janë edhe s'ka kur kusht qeter si për faqën e tukës. Pra të rësio vlezën, ki Kur'an ashtë drit, ashtë udhërëfim, ashtë mësim, për ata të cilët dojnë me morë drit, për ata të cilët dojnë me morë mësim, për ata të cilët dojnë me udhëzu, ama për ata të cilët i mshelin sytë për para fjalëve të Allahu Dhul Gjelal, i kanë mshelin veç sytë e vetë, ama dritën e Allahu Dhul Gjelal sunë e mshelin. Për këta rësio pra i menë që mështaj, i cili merë udhëzimet prej kryusit vetë, ndërsa budal, apo gjahil, apo ignorant, është ai i cili i shkel fjalët e Allahut Dhul Gjelal, e çai i cili i shkel fjalët e Allahut e ka shkel veç vetveten e vet, se Allahun kurkush sun e shkel, se Allahu është ekber, është më i lartë. Allahu Dhul Gjelal është më i fuqishmi, Allahu Dhul Gjelal është sunduesi, Allahu Dhul Gjelal është ai i cili i planifikon krejt gjonat, se kur gjon nuk varet pi neve, po varet vetëm se çish i ka shkruajt i madhi Zoti, inshallah Allahu Dhul Gjelal për kët popull ka shkruajt mirë, edhe ka shkruajtën çashtu çish është razi Allahu Dhul Gjelal. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.